Të shpeshta janë paraqitjet e tij në filma e seriale evropiane. Para 32 viteve, Florim Malia vendosi të marrë rrugën e mërgimit, e pasionin e tij të madh për aktrimin ta zhvilloi atje. Kam ardhur si i ri, me 16 vjeçar kam ardhur rrugën për Gjermani, kanë atë fillimi i luftës në Kosovë, ku babai më tha: "Hajde, shko del jashtë, shko në Gjermani." Dhe kështu që e mora rrugën për në Gjermani dhe tash atëherë jetoj dhe veproj këtu. Kam filluar kur kam ardhur, kam filluar të luaj futboll dhe jam kanë shumë lojtar, jo që tham, tash jam lojtar i mirë, kam qenë, po kam qenë shumë, jam kanë shumë mirë me futboll. Tani Janisa ka pak me modelim, me model, edhe kam pas shumë suksese. Fillimet për të nuk ishin të lehta, por me punë e përkushtim arriti të deportoj në tregun e kinematografisë evropiane. Një shoki imi për 7 viteve më tha: "Hej, shko për aktim, dhe thash: "Jo, bre, çka të bëj për aktim?" Dhe thash: "Hajt, edhe shko provoje." Edhe kështu që këtu ku jetojnë nga Dynbergut, ke një casting account që lypshin aktor, edhe ai me lajmëroj aty, edhe unë shkova. Më shkruaj ti emrin, dhe shkova aty, kanë qenë dy gjyri edhe dy aktorë që të vlerësojshin. Edhe shkova aty, kanë qenë, se di, një 250-300 veta zisa ka qenë, edhe hishim në epe një story për me lezu edhe me lujt atë storyn për atyna. Edhe në shtishin ka 5 vetë, për një herë në shtishin 5 vetë aty mrena për atyna. Kështu që unë him unë edhe 4 vetë tjerë, kene edhe dy goca, vajza të reja që dojshin të lueshin e njëna për atyna, janë i si ke e para të luaj atë storyn që duhet të luaj. Kështu që ajo ke qash nervoz që s'mujnë t'i taluaj, anisi të kaj, edhe unë i thash: "Hej, a bon?" Ju thash: "Kynë, a bon?" Unë taluaj i pari, e tonë edhe kjo, ndoshta qetësohet pak edhe luna jo tonë masani. Edhe ky një aktor tha: po që shjo, normal, ban." Edhe janisa unë taluaj, edhe kësia ku njës me lujta, i mas dhe një minuti, tha: hej, shtop, tha ti je me njerë me neve. Po tani kam luajtur me shumë aktorë me famë botërore, si kur Christopher Lampert, kam luajtur në Kroaci të një regjisor që vepron dhe jeton tash në Kroaci, po merë shumë aktorë të Hollywoodit dhe i thirë në Kroaci dhe gjirojmë filme. Dhe unë në përmjet kontakteve që tash i kam me këtë agenturë këtu, më thirë edhe mua. Dhe unë kam luajtur atje me Christopher Lampert, Costa Mandylor, tëri kam luaj filmin thirët Someone Wants Tonight, që është hala në gjiri, është në hala në gjirime, nuk është përfundimi hala, do të gjirojmë, apet do të vazhdojmë të gjirojmë. Edhe tani kam luajtur në filmin Unbound Evil, kjo është një film horror film, edhe tashti kam luajtur, kanë qenë një film edhe këtu që thirët The Dark Girl, kam luajtur aty sikur organizatori një mbrëmje muzikore, kam luajtur në atë film, është një film shumë i bukur që ka qenë tash në krejt kinemat e Gjermanisë, ka luajtur, tash do të shkoj në Austri, në Amerikë ka luajtur këtë film. 49 vjeçi do të jetë pjesë e filmit të John Wick, ku do të luajë kreaktorit të famshëm botëror Keanu Reeves. Ëndër e imja që ka vendru gjithë kohën, po tash është realitet. Edhe përshtypjen më të madhe që më ka dhënë si aktor është ky filmi John Wick 4, edhe aty kam luajtur, aty ka minuti 38 deri 39 jam aty i filmit, ku unë luftoj kundër John Wick, por për ndërkohë më mbytaj. Është një ndër aktorët më të famshëm për mua në botë për momentin, ku ai, sidomos edhe ti ku të luan në filmin e tij, ai të tregon çështë të luash, të tregon të fol me ty, fol thjesht me ty si një person i thjeshtë që krejt jetën thuti që ti e njef këto dhe ke pas punë me to. Edhe po në fund i mbytë të tana, kështu që edhe mu mbytë i në fund.
duke pas përvojën jashtë vendit, a i ka edhe kritikat e ti për arti në Kosovë. Pensoj që ka shumë aktorë të mirë në Kosovë, por mu për momentin më pëlqen Ylka Gashi, qysh luan dhe tjerë nuk do t'i përmenin shumë emra se të rimjellnohet të hajo se ky që ashtu të ashti. Ma mirë përmenin jo, veç e përshëndes për këtujt e përshëndes të kohë që bon aktorin Afrim Ismaili, që ka qenë truproj e Fandamit, ato adhuroj edhe du shumë. Për këtë a jep edhe një mesazh për të rinjët e vendit. Endrat e juaja që i keni, vazhdoni të ndroni dhe një ditë do t'ja rini qëllimit. Se ti kur të ndronë diçka, o thu, s'po ndos, s'po bon, e len, nuk mund t'ja rish qëllimit. Kështu që ata që ndronë, ndrohe dhe një ditë do t'ja rish qëllimit. Nuk ka kur fa riziko, ndro dhe vazhdo të punosh në punën të ndë, do t'ja rish të qëllimit. Aktori derisa vazhdon të merret me karrierën e tij, edhe vizitat në vendlindje nuk i lë asnjëherë anash.